Urcalin bilali vogan, štačin gram na spicali. Babi mami u friksuan, a tati shum të duan. Babi mami janë friksuar, kanë menduar që kur zët vjen e shpi. Por Allah te kam rojtur dhe e bëri një mrekulli. Ma 7 mujve ti ka, dhe babi mami shumë janë gzu. Ta shti e rrit je bërë si Tarzan, Bambi mentori te ka të gjan. O Bilal, o Bilal, për ty Bambi mentori e të ne fal. O